ku i sezoni turistik vijon të sill një fluks emigrantësh që kthehen në territoret shqiptare për të kaluar pushimet verore pranë familjarëve të tyre. Sipas të dhënave doganore, gjatë 24 orëve të fundit është regjistruar një fluks hyrjesh në pikën e kalimit kufitar të Kapshtitës, Kakavijës, por edhe përmes portit më të madh të vendit në Durrës. Mësohet se në 4 pikat e kalimit në Korçë, Kapshtitë, Qafthan, Tushemisht dhe Goricë kanë hyrë 4031 shtetas shqiptar dhe 1.127 automjete, ndërsa kanë dalë rreth 3.000 shtetas shqiptar me 850 automjete. Ndërkohë, po sipas policisë, është rritur edhe numri i huajve që kanë vizituar Shqipërinë, pasi në 4 pikat e kalimit kufitar të qarkut të Korçës kanë hyrë rreth 2.400 shtetas të huaj me 823 automjete. Policia thotë se në 24 orët e fundit gjithashtu kanë dalë 633 shtetas të huaj dhe 762 automjete. Ndërkohë, njëta situatë paraqitet edhe në pikën kufitare të Kakavijës, ku sipas burimeve zyrtare, gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë rreth 4400 shtetas dhe 1300 automjete, ndërsa kanë dalë 3400 shtetas dhe 822 automjete. Sipas policisë, pala shqiptare punon me 8 sportele në hyrje dhe 4 në dalje, ndërsa ajo greke punon me 3 sportele në hyrje dhe 3 sportele në dalje. Ndërkaq, policia bën të ditur se 24 orët e fundit kanë shënuar rritje të fluksit të emigrantëve, por fal masave të marra nga pala shqiptare dhe ajo greke, nuk janë shënuar radhë të gjata. Fluks pasagjerësh evidentohen edhe në portin e Durrësit, ku sipas të dhënave portuale gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë 5100 persona në hyrje dhe 1800 automjete dhe 1500 të tjerë kanë dalë nga porti më i madh i vendit.